Po se nuk e di, s'thash se zuri dhini në stomak, po s'ma ke thënë. Lojta babo, lojta. Ja, po sa ke bën shpresën se. Ore, nuk e thon, isha keq, mora i lart se ndim në stomak, po ju që ke reflux në stomak, se ta mbaja. Mund ta pi limoni nga. Po pas Covidit e ka më delikat derisa të kalon. Nuk se di. Po normal se kujdesen për me. Dakor, dakor, s'po e marr për të keq. Po se jo të gjitha gjërat i marr për keq. E di, e di shumë mirë. E di shumë mirë. U marr gjërat e këqija për keq. Gallatat s'mund t'i marr për keq. Se është turp, marrësh gallatat për keq. Zimin e tashi për kokrën e limonit, po po ishte momentale. Ndajta çfarë tregon? Po mund zihem për gjëra morale, për gjëra të mba. Kuptohet. Apo jo, për që s'ti ka akteri, po. A dhe ditem që e të ja, shu, atë nu, për staj së të një. Po ka marri faturën e vetë. Po ka marri faturën e vetë. Dina, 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 ka njëri një gjë, i e pjanë fund. I e transparente, nuk i e. Më shkatrona. Ai më shumë e mirë se merë me limona. Po, e këte kam parë, e kam parë dhe. Apo jo? E kam parë. Po s'të bëj unë tash që vërtet ka pidhë këtë dytën në spima për sa. Edhe edhe për të ketë drejtë. Ju lutem se do më çoni zombi brenda. Po që futë durrë. Ty e kam unë. Ti jot futi sa dush ti as nuk ka pa. Ne ça jashtë që vaje çka. I ke për poshtë krevatit, poshtë jorganit. Nuk kanë, nuk kanë, kështu që jepi pije, po patë ndërmend shpejt se ka dhe ky des. Ami, ai e çoj gjithë këtu. U dash. Jo, spi më për sa. Se ke dhënë putje me atë. Ku është budur? Ta ndezë këtë dalë. Vetëm moneti. O gra, ti ta ndezë pak se. Po i po putesh që para ty. Ku shu put me unë po dha në faqe. Po në faqe, po. Shkoj më poshtë ajo më dukon. Po ajo shkoj ta mam, ama Albi. Hajde, hajde. Ne do të ke punë apo jo? A kosa nuk shkoj çik më shumë. E ka put vetëm afërqaf. Nuk put be bashu. E put ë? Beba e ka kurvati. Ta mam aty. Jo, jo, tu ka dukti. Jo, jo, një kalemide, kalemide është një. Po. Mua më du po me rriton se jo, po, a jeshu e ka shëshërin, se e ke parë dhe me tjetën se si si dhe të po. Po, e di që ka të drejtë këtu ajo? A, a e di që ka të drejtë këtu ajo? Da, si me bje, si me bje, të se me kam shuk edhe vazhdoj me kë. Jo, përderisa, jo, përderisa e pas ka shuk. A, të e mi shuk dhe se kujtë. Arbino, a shpallim shuk një vlasë, Cum așa, pe gita facica de șoc? Cum așa, pe cum e bun? Aș pare că uite! Aiena, aiena nu e te șoc la șoc. Aiena așa și... Ne vdici-o me kemi bote rafti! Te zgena la ceva bun, nu știu ce! Wow! E kena par cepat me rast! Cum? Cum me meritoni? Nu se vina dhe në putje në prajë. Dy. Dy të sop, jo një. Dy. E lutëm. E shojt një, shojt një. Jeni mamë shkatro, si kur e një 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 kajt, po këshojt një të dilë. Meritoni kur e flet, tjetë dashuri. Se s'putë një dhe ju të dy. Kush të putë? I me meritonin. Unë të me putë meritonin. Qa kërkoj unë me meritonin? Po që se meritoni se ka probleme, kuptonë? Jo, meritonin. Ja, kam unë. Po as ti, pse të kesh? Qa bojët sot, arti, qa bojët sot. A, meriton? Së nalane që kitarët, kisha knu dhe qik. Jo, meriton, meriton në fakt, në nëjse, duhet një është disa që të përfundosht të pëllqimin të vërtet. Sa shumë ti ajde i këtë të bërë shushi? E, po, përtoj isha se u lodha po knuaj një të knuaj. O, se një shok me i njësën, vetëm shok. A ti ishte eftofut për së të. E gini njësa, e ka thonë e shprejve, e kemi shprejna. E keni shprejt tashin. Ndoshta në prime. Okej, e kuptova çfarë po ndodh. E keni shprejt tashin. E kuptova çfarë po ndodh. A do të po pit cigare? Mos mos mos. Shprejt. Gjithë bota e di vetëm ne se di. Ora, unë kuptoj që jemi nisa. Ne rrim çdo natë deri në 6 mesit. Është marr vesh as i gjò. Se është tentativa për tu të precipituar. Një, ke vetë ku do flem, se do flem. Si do flem, unë se di. Jo, mërë burë ku flirën kulturë, dhe ikën flirën kravatën. Do më gjumë të më kravatën. Do flirën më burë, shumë si do flirën. Atërë, mund të jatë një ide ju lutëm? Si do shtrim i lutë? Duke qënë se, duke qënë se me... E pita atë fotë, Sara, një ide që ka? Duke qënë se unë, Meri, Ilnisa... Duke qënë se unë, a, do prapë do e ndizni më quna më plevitosët. A është të jote, mund të pi?
Domethënë, duke qenë se unë Meri edhe Elnisa i kemi krevatet afër, mund t'ia kërkojmë si nder Olsit dhe Lisit që të shfrytëzojmë atë hapësirën aty. Po, vetëm zot. Zënë si krau, vazhdo si krau. Po ku më ik tjetër? Po, djali, bravo. Ka pedal. Po pritse do. Bam, ure pushtet aty. Pushtet. Hajde, çoni, meriton. Ja, ta pidhe Albi. Albi, që më bërë, do më lej zemra nga i frakin. O, bo, bo. Së ke bërgja akoma. Po, pushka të pa, Albi, që të mund. Ska hua akoma do e. Mie. Ta ti do më thënë që mos të... Kuj t'i afrojmë, kuj t'mos t'i afrojmë. Jo, e më... Me që s'ka filluar loja jo se akoma, dhe s'ke filluar me mua akoma. Nuk e ka problem të ty, e ka me... Mos shkojnë unë, pa ti një në stagjë. Po më nga smohet ka shoj. Si? Po më nga smohet ka shoj. Ti nga tru grup. Në to këngë. Po kuptoj me proteza, me dhëmë dhe vërteta. Që ka ndonë? Ti nga tru grup në to këngë. Oke. Êshtë grupi tjetër. Oke. Aha. Që është bënd tajna? Ka shoj kuptim figurativ. Kuptim figurativ. Jo për i themë, Sarës. Ne se mi bërë qëtë. Ato që përshën a i, në përshë si përshën. Kushme? Ta marojmë të duhet, lutëm. E ke parë se si kërësa? O, vaj matë, ta marojmë e vërte, jeri më rati gongu. Kushe kam suatë, në mërësë? Nuk ka mundësi që unë duhet apër vërë. Jo, nuk është, nuk s'ka përshën në njëri. Ka që pasi i prate? O, meriton, ku s'kam suatë me kërësullë? Ajo është përshështë tje, po. Me kërësullë? Se ka përtar dhe i moment, po besoj një 24 orë. Që dhe e punu?